Rindërtohet edhe një herë ngjarja. Ja si u inskenua vrasja e Liridonës dhe zhdukja e Naim Murselit me dy djemtë e tyre. Dim të themi se shumë hipoteza janë ngritur që nga momenti kur ngjarja është bërë mediatike, të gjithë mendojnë dhe japin versionet e tyre pasi asnjëri përveç Naimit nuk mund të tregojë ngjarjen në të vërtetë siç ka ndodhur, sepse ai ka qenë aty pranë. Por sigurisht ai hesht për ta treguar këtë gjë. Djemët e Liridonës janë munduar kur janë pyetur nga familjarët të tregojnë versionin e tyre të sinqertë se çfarë kanë parë atë ditë dhe se si janë treguar gjithë ngjarjet nga babai i tyre. Është rindërtuar edhe një herë ngjarja, mendohet se Naimi së bashku me gruan e tij dhe dy djemt kanë shkuar në një restoran për të ngrënë. Në moment që ato shkojnë, në moment ngrihen nga restoranti për të shkuar diku tjetër, Liridona ka qenë në timon pasi Naimi ka dashur të rrimë me fëmijët e tyre. Ai ka thënë asaj të ndaloj diku në vendin ku kishte organizuar të gjithë ngjarjen dhe i ka thënë të presë në makinë sa i të shkoj t'i marrë diçka djemve për të ngrënë. Ato dollën nga makina dhe djemve u tha se mamin e kemi harruar për pak çaste në makinë, sa të shkojmë të marrim diçka dhe do të rikthehemi. Në moment që ajo është gjendur e vetme në makinë, vrasësi me pagesë nga ana e Naim Murselit ka ardhur dhe brenda 5 minutash ka arritur të mbyllë të gjithë ngjarjen duke e qelluar Liridonën me një plumb në kokë. Pra plumbe Liridona e ka marrë në fytyrë në pjesën e ballit, pra sa kalon pjesën e kokës këtu poshtë, duket ai plumb e kalon të vdekur atë më njëherë.